vendoseni të bardhën e vezës në fytyr dhe do të mbrekulloheni nga rezultati. Fytyra jonë është e qmuar dhe ne duam të mbrojmë atë mësë miri nëse mundemi. Të mbajmë një shkëlqim dhe të pastër dhe të bëjmë të duke të relaksuar. Me gjitha të shumë her maskat e fytyrës e bukuris janë mjaftë të shtrejnëta. Zgjidhja vjen për të dhënë me një ushqim të papritur që të gjithë e kemi në shtëpin tonë dhe që nuk është gjithë tjetër veçvezës. Me gjitha duket se bardha e vezës funksionon si kozmetik naturale dhe është në gjendje të na bëjë të dukemi bukur dhe freskët. Por si mundet që një e bardhë vezë ta bëjë lëkurën tonë të duket e bukur dhe freskët? E bardha magjike e vezës. E bardha e vezës mund të përdoret për eksofolim. E rihni disa vezë të bardha në një tas dhe përhapeni në fytyrë. Ndihmon shumë edhe te kaknet. Ato janë antiinflamatore dhe përmbajnë substanca që reduktojnë skuqjen. Me pak të bardhëveze mund të qetësoni aknet ekzistuese ose të parandaloni shfaqjen e tyre. Shumë herë Për shka këtë lodhjes dhe stresit, zgjohemi me qese pos... Me qeska po shsyve, në këtë rast marim një shtu pambuku dhe e luej me pak të bardha vezësh. Më pas e aplikojmë të bardhën e vezës po shsyve me një shtu pambuku dhe do talëm të veproja aty për 10 minuta e më pas e shplajmë dhe rezultatet do të në habisin. Maska Një maske bardh veze mund të pastroj porët e lëkurës Poret e zeza në lëkurën tuaj dhe tu jap lukurë të hidratuar dhe rezatuese, një e shkëlqyër për një mask për fytyrën, për bërsit, një bardhë veze, një luk gjellë mjaltë gati 25 gram, 20 pika vaj bajame, udhëzimet e përgatitjes. Rahim të bardhët e veze me rase elektrike ose me dorë. Pasi ti e formuar Maja shtoni mjaltin së bashku me vajin e bajames, përzjeni mirë dhe risatë gjithë përbërsi të bashkohen, si të aplikojmë është më mirë të aplikoni një maskën një fëtyr të pasër dhe të thatë. Lëre një maskën për 20 minuta. Pas kësa i kohë, shplajni me ujtë ngrot dhe përsëritë një rreth dyher një javë.